Mungesa e ndriçimit publik është kthyer në një problem pasdhidhje për banorët të lagjeve të ndryshme të Durrësit. Siç duket edhe nga videot e dërguara nga vetë ata pranë redaksisë së televizionit Son, në orët e mbrëmjes mbi zotëron errësira e plot. Pamjet i përkasin lagjes numër 5, ku shtyllat e ndriçimit të instaluar muaj më parë aktualisht janë jashtë funksionit. Por e njëjta problematik është edhe në lagje të tjera të qytetit bregdetar. Konkretisht në ato me numër 15, 17 dhe 18. Kjo situatë duket si ka hapur rrugë edhe vjedhjeve të banesave. Në këto zona, të vetmet që ndriçojnë janë dritat e automjeteve që kalojnë. Ndërkohë që situata duket se nuk do të ketë zgjidhje së afërmi, duke bërë që këmbësorët dhe banorët të përballen me këtë problematik në vijimsi.